Kur më kanë martu, i kom pas 23 vjetë. 23 vjetë. Po. E kush ta gjeti? Ah, kush ka vetë për para. Për para s'na kanë vetë, hiç kërkush. Jo, kështu, është me thonë drejtën, kanë ba bisedë, tani njoftu prindi, unë njoftu me... Dikush i ka thonë, me siguri, jo tani gjithëherë, ai njeri shka konë në vakt për më martu, ma i mirë jo konë. Gjithë këmë desh vajza ndër gjallë, jo konë të dytë janë konë për ma të mirë me pishpijës janë konë. Tani ku ka kalu aty, Rajni, ai qëti ku ka konë, Rajni ka thonë, ma të mirë se këta s'ka asnjë. E që ashtu ka shku të nesh, po, A e ke pa? Ma herët? A Se, del ditën e dasmës? se kom po, më kanë tregu që është vajzë e bukur, është këtu, besimin e kanë marrë tamon, e kom besu, edhe E qysh e pritet që po dojnë me të martu? e A pri. ke nejt shumë i fejum? Ja, se më ka ra shumë një 6 muaj, 6 muaj. 6 muaj. Edhe sot jam me ta dhe jam i lumtur pa masa. E tash qysh e ka lënë? S'kuptova që të mirë. Tash qysh e ka lënë? Po e kalojmë mirë shumë, kemi 5 fëmijë. Fëmijë janë rrit, ma i vogli 27 vjeçar. Na e shohim si plaq, shti si të më shumë. Do të me kuptu një hallin e vetë, do të me ditë, unë i kuptoj senet edhe tëre, vetë i më shumë. I revi ka ato fazat e veta, i ka blen kerën, ka qef me ble kerën ma shtrajt, unë mos më intereson ajo, mu më intereson mos më prish kerën, ti intereson me pas kerën e mirë. Ki asi njerëz, se ki njerëz dhe janë ekonomista, e ruan, e dirigjën parën, e bën parën, e menaxhon parën, tamam. Ama ki njerëz që e ka hobi, e ka kerën, e ka teshën, pa më parasysh diçka e ka një farë hobi. A keni bo darsëm jo? Kemi bën valla në atë vakt. Qysh i kam bo darsëm? Po me bën në atë vakt e kemi bën. I kemi marrë qafë dhe këshillën, se më le vetën. Po dashka me ta në shtëpinë dikush. Që është madhe? Po, mi çu këtë edhe njerëz për shtëpinë, se dash kemi qit ata se ata që ke shtëpinë, mi largu ata njerëz, mi pru kanë ata në hy, sa po tera me kësa. Po të më thënë farë mënyre, jo po tera kështu për të keqe, po. Jo që që punë, jo që që punë, këtë njerëz me bë lëvizje. E qa bëshin burrat në atë kohë, kur keni bo darsëm? Po burra të veti, gra të veti. U deshke me gjithë hizmetqar, na i thëmë hizmet. Hizmet me të ba të mashtit me gjithë mashti, te gratë e kanë pasë ato në veti, E që ka shku të me marrë? po në kanë teme me kere, Me kjerë. me kere në kanë teme. A e kanë ti me marrë, a jo? U, ku që me të pas po, ti vetë kish nalë me nërë, as, s'ta kish dhanë më gruën. Pse? Po e që ashtu u kanë, pse ke këshirë për para pa e morë, a që ashtu janë kanë traditat e tona janë kanë. A i boll dëshirë kom pas me poshtë, me thonë drejtë, është me kanë real. Dëshira ime s'ka mujtë më plotësu se shti kom menu që se para kanë bajtë edhe fjalë, aty, ja filani po shkon, pse ka pas edhe inati pak. Ja ka pa çikën, pse ke këshirë çikën, ka ndodhur ato raste, jo të unë, po ka ndodhur rastet që ka, pse ke posta jap, ose ka marrë gjobë, që se ka ndodhur përpara, ama që e kanë rru pak sistemin se, Ma mirë tash, po thua. ma mirë, këshore, tash, se ndash ti po dal pi temës pak, tash janë ma Jo, mirë, jo. ma mirë janë tash, pse sa janë, da janë ma të mira, da ma të këqija. Pse? Kështu, Da janë për mu, për sa temen, sot njoftohen, edhe është e drejta gjithkuj, se një person që e merr përjetshëm, e kom fjalën, se të reve mund me gabu, të pak mbi 20 vjet, ai ko ta morë, e menaxhon, do me thonë, e she, e don dikon, shka e don dësh me morë, jo shka të bje kush do se dikush ka pas fat, që shembull kom pas fat, më ka qëllu. Ama të dikush më ki s'është i lumtun, personi që ka pas. Dhe personi më të afërt që e ki gruën ose gruaja burrën, s'ki të takon kërkon. Pasojat i marrën dy anësh. Dy anë. Pa, në kohën ku të mrrish në moshën më të vjetër të nëse i thom fëmijës atë me murre, e nuk i ka vjetë me mu më nejsh, me 20 vjet me 60 e kusur vjet. S'është as fjala, as muhabeti, as kur gjë s'është. E qysh do të me rujt një martesë për me qu mirë? Që janë martesë? Për mu ndikon është edhe familja vajzës, sidomos Pse me në që? Po dhe, edhe te familja vajzës ndikon shumë, se si ti thash përkraje, padrejtësia nuk ka vend kërkun. Padrejtësi edhe me pasur, përpara kanë pas, ne kemi përdor fjalën sllav. Sllavi kanë marrë femna, ti femën, ti, po na kur që s'ke bon, se s'e ka kuptu. Unë është i bëmë musën pengon, unë i kam fëmijën vetë. Dhe i thëmë që një maj, se ki njeri për shpyrt i ki, të shme një mu. Edhe kur është marre me thënë një fjalë të keqe, është, është ta ofendojsh në mënyra tjera, se, se të nimojsh grues, që është tamam gru, e kam fjalën, që kur e merr aty shembull edhe tu ka lloj lloj shti edhe po të po të them demokracia është pak pak e tepruar në vena. Se të dikush nuk ndikon se e ka e ka masën e vet, e ka atë s'del pi pi masës. Ama të dikush del. Se s'di sikur sikur qenë kur e kanë lidhur, kur e kanë zgjidhur maj s'di ka jam as ku far rrugës ka hiç. E tash që po ndahen, a ka pas edhe përpara që ka shumë ndarje, si që tash? Ka pas, edhe përpara ka pas, shëre ka pas, edhe se shti, na thojmë, s'ka pas përpara, s'ka lakmu, femna ndaj mashkullit, a ku di, ka pas, apo, kam shefta, se ka pas ato, se u kam pa dëshirë, për që ata tani edhe, guximi se ka një babi si prindit, a ku di unë, a vllavët, a pa më parasysh, kuna kanë, tani ai se ka pas guximin, ka pas, ka pas femën e rrallë, a kanë që ka pas, e ka marrë guximin në se du edhe pi. Edhe ka ma mirë, ma mirë punë që ajo. Kur se do më mirë është me thonë, ma mirë është me të kallëzu vetë fëmija se me të kallëzu tjetër kush. Është janë më të mira ata punë, po pse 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 s'e çojsh ti, është problemi që po të provohet kanë herë. Po po rrin bashk, rrin dy vjet, ai kur kon botë s'ka një çift me çu lumtëria në këtë jetë, me çu lumtëri, s'ka kur kon. Ato do ta harrojnë dikush me, që me më kallëzu. Përpara për tashën shtëpi pa oxhak, pa tym, s'ka. Ndonjëherë pa, mund më konë e losh, mund më konë nervoz, mund më konë pa më parasysh. Diçka mund me të ndodhë. Ama, shti për kështu me pak e kanë, shti nuk ka nevojë shumë me shku në detaja, pse së qove, s'du. E një konflikti, shembull, do të thonë, për, për një minutë konflikti edhe, është se tani, kur të shkojmë i tregu prindit, shumica e rasteve, ajo përkrah. Atë unë nuk ndikon ajo, atë unë, unë, unë nuk e them, unë nuk du, unë du me pas ftyrën çelë ku të ve. Jo më më kritiku aty, sa ki mundësien, jo edhe me të rrokë përpara, me të kushtohet më herët, me që ti të jep një, një çikë dikon për qatë burrë nuk e jep, për këtë komandën aty kush, kush, kushtohet më herët me komandu. Po të me pas respekt, të me pas respekt, me respektu vjerën, vjerën, këtë, që, që shkon, që shkon traditat e tona, në s'mujmë me ndru, për hatër kërkona. Nështë është e zashme, është s'po thomë, është s'po hinë atë mënyrë, më kanë, me siguri femna është ma zërë femna, është sa është zërë, se që e një përpara, nuk i ka ato stresat, nuk i ka çfarë gjali, atë çfarë vjerre, çfarë, shumicën e rasteve ki që i një këtë. Ai nuk ka stres, po du me thomë në janë, nuk e pëlqy vetë, e merr vetë, i një njerëz. A ma mirë që vigjojnë vetë tash? Po, njëra nanë është mirë, njëra njëra nanë nuk po pëlqejën, nuk po qëndron. Vetë pe gjejnë, vetë Lidhja s'po qëndron sa do të. Që ato problemi. Se shumë me pak, nuk ka shumë me ba për, për ndarje me ba.